Që Donald Trump është kërcënim për Amerikën dhe nuk diskutohet që është kërcënim dhe për marrëdhëniet shqiptar-amerikane. Që i bie? Që i bie që mos e dhënë Zoti që Amerikanët ta zgjedhin president. Sepse do të ishte një president që do t'i bënte dëmet në dhe Amerikës dhe sigurisht do t'ishte një kërcënim real për marrëdhëniet shqiptar-amerikane.